kam munguar se kam zbritur një kategori më poshtë, por kam munguar sepse po punoja për të marrë një formën time ideale dhe pastaj që dilsa studio do të më qenë formë të mirë, se ndryshe nuk merr studio ti, Sulce. Okej, dëmtimi të ka qenë çik i vështirë për gjetur formën. Shumë i vështirë, kalova një dëmtim shumë të vështirë që isha në dyshim për të lënë edhe futbollin. E kuptoj. Fal Zotit. Dëshirës edhe punova fort për ta kaluar. Ka diferencë madhe midis abisnes superiores dhe kategorisë së parë? Me të thonë vërtetën tash edhe kategoria e parë është bo Super League, se siç e shikon lufta është ashpër për të ngjitur edhe shumë ekipe janë pretendente. Është Bylisi, Elbasoni, është Fieri, është Bora, Flamurtari, domethënë janë 5 ekipe që pretendojnë për të dalur kategorinë superiore. Edhe nuk mund të themi që është kategori e dobët, se është kategori e parë. Nuk e shikoj që ka diferenca midis superiores edhe kategorisë parë. E kuptoj. Sepse kishte diskutim në studio, kampionati është i bukur, po diskutonim se kush skuadra, cilat janë skuadrat që do të shkojnë. Ka shumë pikë pyetje apo jo? Patjetër që po, është luftë e hapur, është luftë e hapur. E kuptoj, dhe një pyetje Edi, sepse... Ju urojmë suksese dhe mbi gjitha që ka kaluar dhe dëmtimin, sepse eksperienca që ka, i ndimon edhe skuadën. Dhe sot në rastën e penaltis, do gjyti penaltit me Flamurtaris. Qa emocioni kishe në atë moment se mos e humbë, apo ishe sigurt? Jo, nuk isha shumë i qetë dhe shumë i sigurt. Nuk kam emocione suqës, nuk jam më i ri. Jam gati për mbyllim karrierën futbolit. Dakord, po, më shumë, mase nuk janë emocione, janë përgjësi, thonë emocione e mban gjallë si lojtarin dhe gazetarin. Shumë ka të mua. Jam njëri që kam qef të kemë përgjësi dhe të marë përgjësi për sipër, edhe pra ndaj më caktun edhe më që ta gjuja 11 metrë. Se për ndryshë doja kështim lënë një djali të ri për... Kuptoj, po në qëpëse... Le të themi. Qëpëse ti me Belajin dhe me grupin e shpallën i kampion, do jesh prap në biznes superiore e vitin tjetër, nuk e le? Nuk besoj që do të alej, nuk e le kolajmë su që ti mjef mirë, e ti qa karakteri ka mund.